Në sheshin para një prestacioneve kryesore të trenave në Tokyo është ngritur statuja e një qeni, historia vërtet e besnikërisë të cilit e ka shndruar atë në idhull për shumë gjenerata. Hachiko, i cili mbush 100 vjeç këtë javë, përkiste një profesori në universitet, Hidesaburo Ueno. Qeni besnik priste në stacionin e Shibuyas që patroni i tij të kthehej nga puna çdo ditë. Kur Ueno vdish papritur në 1925, Hachiko vazhdoi të vinte tek stacioni i trenit për të pritur për të dhe për rreth 10 vite të tjera. Derisa ngordhi në mars të 1935. Historia preku zemrat e shumë banorve lokal, të cilët mblodhën para për të ndërtuar statujën në 1934, pak përpara se qeni të ngordhte. Në luftën e dytë botërore statuja u shkri për metal, por një ere u vendos atje në 1948 dhe u bë një vend popullor takimesh. Sot banorët lokal dhe të huajt mbajnë radhë për të bërë një foto me statujën e qenit japonez të racës Akita. Do doja dhe unë që qeni im të më priste sa që priti ai, thot një turist spanjoll, Omar Sanchez, ndërsa bën një selfie bashkë me shoqen dhe statujën. Legjenda e Hachikos ka frymzuar dhe një film të Hollywoodit me Richard Gere në 2009.